Vran dhe dogjën burin dhe vjerën. Ky është i dashuri nuses vrasëse. Djali që shikoni në fotot më sipër është bashkautor i krimit makabër në Vlorë, ku vran dhe u dogjën buri dhe vjera Ysnie Hoxhallarit. Policia akuzon bashkëshorten e viktimës Olsi Hoxhallari dhe ka sën Pirjasin për këtë krim të rënd. Mes tyre kishte një lidhje dashurie prej shumë vitesh dhe dyshohet se ky është motivi për krimin makabër me dy viktima. Iriu ka sën Pirjasi ka deklaruar se është ai autori krimit pasi nuk duronte pa takuar të dashurin e tij, për shkak se bashkëshorti i saj kishte ardhur nga Greqia. Nga ana tjetër, Hysnia ka mohuar të ketë lidhje me krimin, por policia vazhdon hetimet dhe të dy gjenden pasekurave. Historia mes Kasemit dhe Hysnies. Kasemi dhe Hysnia ishin të lidhur që në fshat, duke qenë se ishin të dy nga struma e fjerit. Kjo lidhje dashurie vijoi edhe pas martesës së saj, që u realizua madje me ndërhyrjen e 26 vjeçarit. 32 vjeçari është nën e një fëmije 3 vjeç. Ajo vijoi dashurinë e saj në një lidhje jashtëmartesore me Pirjasin.